Si e keni parë këtë sinjalizim të presidentit Zelenski që ndron shqetësimi i tij se Rusia po përgatit një skenar destabilizimi për Ballkanin? Është paralajmërimi më serioz deri tash që është vetë. Por nëse kemi parasysh dëmin që i ka shkaktua Ukrainës shpërtimi luftës në lindjen e mesme, jo si është vetëm në kuptimin medial dhe politik dhe humbje së vëmendjes her pas her nga tragedia që bëndohë në Ukrainë për çdo ditë, por edhe nga luhatjet e pritshme dhe logjike të një pjesë të mbështetësve kryesor të saj në rrafshin e armatimit, atëherë reagimi i Zelenskit, paralajmërimi i tij për shpërtimin e frontit të dytë në Ballkan duhet merret në konsiderat dhe me seriozitetin më të madh mundshëm.